Sot niste testimi elektronik i maturantëve që kanë konkuruar për degën e mjekësisë dhe do të lidhim tani me gazetarin ton Omer Saraçi për të mësuar rreth kësaj ngjarje. Omer, përshëndetje së pari. Ku zhvillohet testimi? Përshëndetje. Testimi zhvillohet pikërisht këtu pas shpinës time në qendrën e shërbimeve arsimore. Kanë nisur fillimisht, domethënë që në mëngjes të mblidhen studentët e parë, është një testim i cili zhvillohet me orare të ndryshme përgjatë 2 ditëve, sot edhe ditën e hënë. Le të themi ai grupi i parë i studentëve tashmë është futur dhe po zhvillohet raundi i parë i testimeve për ditën e sotme. O merr sa zgjat një raund dhe në çfarë forme zhvillohet ky testim? Testimi zgjat rreth 1 orë, është elektronik, studentët do duhet i përgjigjen elektronikisht disa alternativave për secilën pyetje. Është një testim i cili nuk i merr shumë kohë, duhet thënë studentëve. Pyetjet janë të shtrihen në disa lëndë të ndryshme që i përkasin lëndëve të maturës, gjithashtu edhe lëndë të kulturës së përgjithshme. Si testi është elektronik dhe sipas persona po. Si, ndjes, si vlerësohet ky testim në raport me notën mesatare të një maturant? Është 70% merë nota mesatare e maturës, ndërkohë që 30% është pjesa tjetër e vlerësimit. Kur mbyllet dhe kur pritet të merren përgjigjet e këtij testimi? Si pas asaj që kemi patur mundësin të mësojmë nga personat e pranishëm këtu, por dhe nga regulloria e publikuar dhe nga lajme që kanë qarkulluar në lidhje me këtë testim, testimi nuk zgjat më shumë se një orë, është elektronik dhe rezultatet meren me njëherë. Studentët dhe temi konkuruesit do të mund të marin rezultatin e testimit me njëherë sa po e mbarojnë testimin. Nuk të thënë që këtë testim zhvillohet në kushte dhe si pas një regulore. Ndjes, mund të vazhdosh, të lutem. Si pas një regulore të publikuar më parë, e cila le temi regulon kushtet në cilat zhvillohet testimi, gjithashtu do doja të thoja këtu edhe se në këtë vit konkurojnë rreth 1813 maturant për lëndën mjekësisë, lëndën e cila ndoshta është lënda dhe më e lakuar në vitet e fundit. Omer, të falenderoj për këtë raportim tënd.